În Brahma, na sofer na sotme, na të sofer në Albuquet TV, në televizionin diaspora të Londres, sot un kam ftuar një personaj që gjithë ju e mbani mend me enigmat. Shqipëria ka disa personaje që flasin për këto enigmat, jo për këtë lloj enigme, por për tjera. Ndërsa për enigmat e piramidave e tjera, njerëzit janë mësuar të ndjekin të ndiqë një ndikur në digital Nadir Muren. Nadir është një artist që unë e kam fatmirësisht dhe mik, dhe prandaj kam derin ta kem sot në emisionin tonë. Nadir, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe në sofrën time, në sofrën tonë në Londër. Po, jo vetëm në Angli. Po. Si ke qenë njerë me shëndet, me punë, me gjitha mirë? Kryqyshëm. Mashallah, mashallah. 10 ditë që jemi këtu në Napoli, sepse jam për të bërë një tjetër film dokumentar që do shfaqet shpejt edhe në për kinema dhe jemi në ato momentet e fundit të realizimit të këtij dokumentar, film dokumentar. Në biri si që të gjoni dashur miq, pas një loj pyrje, kështu u fut direkt në temë. Tani vazhdo. Vazhdo shpjegimin, se tani un nuk kam çfarë të shpjegoj njerëzit të njohin. Është që të flasim për piramidat, ke folti abas ke fol mjaftueshëm ti në dokumentarët e tu. Tani un dua që të ndalemi që të na diskutosh, ta tregosh ti çfarë dokumentarësh e duke bër dhe të flasim diçka më tepër për librin e atij Krispit që fliste për Pellazgët. Po si fillim na trego pak për pjesën e dokumentarëve që po përgatit. Atëre, përsa i përket dokumentarëve që bëja në emisionin Enigma në digital, unë kisha përgatitur një cikl shumë të gjatë, por në një moment unë ndërpresi emision dhe unë po mundojmë tani që këto le temi studime alternative, po mundojmë që ti përhap në përmjet faqeve të mija. Biles, ftoj që të gjithë që të më ndjekin qoftë në Facebook apo në YouTube, ku mundojmë që të dhuroj këto informacione. Pse them dhuroj, sepse unë edhe kur isha në Shqipëri që bëja emisionin, shkoja 2-3 muaj, ose 1 muaj, ose ndoshta edhe 4 muaj dhe kthesha sërish në Itali, sepse jeta ime është këtu tani, 30 vjet. Kështu që ishte e vështirë me një fjalë ajo kohë kur unë shkëputesha nga Italia dhe shkoja atje dhe kthesha sërish. Por do të thosha me këtë që ishte më shumë pasion se sa punë, sepse sot është akoma më pasion, sepse saj, shiko, në fillim ishte unë rria pas telekamere dhe të gjithë mendoni se emisioni Enigma bëhesh nga të gjithë trupa, sepse ashtu e thoshja, flisja në mënyrë plurale dhe jo në mënyrë vetjake. Nuk thoshja që tani do shkoj, ose tani do shkojmë, thoshja, ose... Po, ajo është dhe një pjesë e fjallës, bota e përdor fjallën ju e përdor edhe për... Në kur janë dy veta. E përdorin me fjalë ju dhe unë nuk thot ti. Ne kemi... Jo, ishte ideja dhe për përgatitjen e kronikave. Pse e them këtë? Sepse edhe pse i shkruaja unë ato kronika, edhe pse kishim një staf, një fjalë që punonim, ja, kishim një staf që punonim, por prap se prap, shumë nga këto materiale që i kam në përduar, tani po i dhuroj këto në mënyrë falasë. Pse, them kështu, sepse tani ajo është thjesht për dëshirë. Dhe kështu që do të dëshiroja, e përsëris edhe njëri, që të gjithë të thonë mendimin e tyre në këto diskutime të përbashkët që unë bëjnë në këto faqet e mija. Përsa i përket piramidave, po, ideja është kjo, që në momentin e parë, kur është bërë intervista gjë që unë nuk e kam thënë për emisionet tona, ideja parë që është folu për piramidat e Visokos, kur kanë zbarkuar Amerikanët me televizionin e famshëm Discovery Channel, dhe në intervistët e para që ka bërë
ky Osman Agjic, ai e ka thënë Haptazi që këto piramida u hosh, gjithandej, qoftë në video apo qoftë edhe në për diskutimit që Osman Agjic bëri. Biles, kur i bëra intervistën Samir Osman Agjic në programin Enigma, ai anashkalonte, sa herë ki bëja pyetjen, a janë bërë nga ilirët, apo jo, çfar mendimi keni nëse piramidët mund të janë bërë nga ilirët ose jo? Pra, ai gjithmonë anashkalonte. Un fal, tani un nuk jam profan, por nuk jam as ustad në fushën që flasim. Ato piramidat të çfarë periudhe janë? Në fakt, sipas mendimit të studiuesve, janë të vitit 12500. Oh. Por një sekond, sepse sidoqoftë në të gjitha tokat ka patur civilizime. Dakor, po ilirët janë të më vonshëm. Nuk e dim këtë. Ne nuk e dim, sepse ne nuk njohim historinë e familjes son të një dekade ose ndoshta të një shekulli. Kështu që nuk mund të insistojmë dot ne që të themi që ekzistonin apo nuk ekzistonin ilirët në vitet 12000 nga këtej. Tani, ideja nuk është kjo që ne duam ta bëjmë se s'bën ilire. Pyetja ime ishte e shkurtër dhe shumë koincize. Po, nuk do ishte më sakt të formulosh ndryshe pyetja, çfarë popullsie jetonte në ato vise, në ato kora? Po pra, sepse kjo është pyetje e bukur. Në fakt, Osman Agjic, në fillim, kur kishte thënë që këto piramide janë ndërtuar nga ilirët, sepse ai ishte i bindur që aty kishte civilizim i lirë në atë kohë. Sepse atë kohë vetëm civilizimi i lirë ishte pak më i zhvilluar nga civilizimet e tjera. Tani, se çfarë mendimi kam unë për piramidat janë ndërtuar nga ilirët, apo nuk janë ndërtuar nga ilirët, kjo është një tjetër gjë. Unë po flas thjesht për atë bisedë që është bërë për Discovery Channel nga... Në djenin tënde, arkeologët tanë, kanë bërë ndonjë ekspeditë atje, ose më sakt, kanë shkuar, kanë bërë ndonjë tur, qoftë edhe shëtitës? Nuk më lanë që të shkoja, që të futesha brenda, të flisja për këto. Në të gjitha, në të dyja sitet arkeologjike, ato që janë të hapura, që duken, asë në njërë dhe asë në tjetërën nuk më lejuan që të futesha brenda të bëja gjirime. Si Ciceroni atje, si i thot, çfarë i thot njerëzve? Nuk thot, thot, këto janë piramidat e Bosnjës, kaq. Po Bosnja nuk ekzistonte në atë kohë. Bosnja nuk ekzistonte asë në 700-ën, kur kanë ardhur 700-ën, 600-ën, kur kanë ardhur slavët aty. Bosnja është krijuar 1300 e sa nga turqit. Po pra, nga një miks faktorësh ka ndërtuar Bosnjën. Pra, është një shtet 5-600 vjeçar. Po pra, e para një që sipas një diskutimi që është bërë me disa italian, disa që njëni nga këta edhe i njoh, thuhet që Osman Agjic duke bërë testime të këtyre materialeve, të metaleve, sepse në gurë nuk mund të bëhen testime, por në metale, vurëre që këto metale janë 12500 vite, prafërsisht. Dhe me qenë se janë kaq të vjetra, ai e hoqi si... Janë qenë epokën e hekurit, një fjallë. Po, dhe ai hoqi, jo, hekuri doli më vonë, doli nga vitet para 3000 viteve, me një fjallë. Por ai mendonte, me një fjalë, që qoftë se nuk kishte një civilizim të zhvilluar në atë kohë, të hiqte fjalën ilirët, me një fjalë që kjo ishte bërë nga ilirët. Ky ishte aludimi i parë. Kurse një diskutim tjetër, një aludim tjetër është që kam informata, tani këto janë diskutime mes nesh dhe le t'i lëm këtu mes nesh në atë vargun e me fjalë. Unë ti dhe ja 10-20 fit tjerë dhe majrëve, se të gjonjë një, se rritë mërë. Sepse, një miku im, që është gazetar, ndërko, më shkruajti, pasi kishte parë emisionin, atë dokumentarin rreth piramidave, dhe më shkruajti duke thënë që në një diskutim që është bërë, është thirrur Osman Agjic në një emision, në Shqipëri. Dhe është bërë një puntatë të tërë
për këtë diskutim të punës së piramideve. Dhe po flasim nga vitet 2013-2014. Pra, pasi unë kisha folur në emisionin Enigma. Dhe pas një ore që është diskutuar për këtë, Osman Agjish e kanë çuar sërish në Bosnjë, sepse e morën nga Tirana dhe çuan sërish në Bosnjë, dhe dokumentari nuk u shfaq asnjëherë. Përkundrazi, u fshin që të gjitha ato diskutimet dhe disa fakte që ai kishte lënë aty dhe me shkrim, dhe videoja nuk u gjend më. Kjo është më se sakt, sepse unë e di shumë mirë që ky gazetar, ky miku im, ka qenë në një nga këto televizione që ka punuar. Dhe këtu nuk është asgjë e keqe për të përmendur këtë fakt, që sidoqoftë edhe sikur ky mos të ishte i vërtet si argument, pra që është realizuar piramida nga Ilirët, prapë se prapë, gjithë bota, se kun këtu përqendrojmë zakonisht në bisedat e mia, gjithë bota formon dhe krijon mitet nga zeroja për të formuar një shtet dinjitos. Kurse ne ç'bëjmë? Ata mite që kemi, ne çfarë duam ti ç'bëjmë? Ne i ç'bëjmë dhe më e keqja akoma ka programe televizive që më vjen shumë keq këtë, që duhet ta përsëris edhe një herë tjetër, se kam përmendur një herë, që tallen me figurat shqiptare. Me figurat kombëtare, ashtu është. Televizionin italian është përmendur në një fragment të shkurtër për sa i përket Cristoforo Colombos. Nuk e di e dini apo jo, po Cristoforo Colombo është një personazh i diskutueshëm në fushën e shkencës dhe të arkeologjisë. Sepse mendohet që nuk ka ekzistuar. Në fjalë mendohet po, mendohet që është shpikur nga Hiçi, ose mendohet që ka qenë dikush që nuk do të shfaqet, sepse si emër dhe mjemër, Cristoforo Colombo nuk ekziston dhe nuk e kanë gjetur as gjikuti. Biles ka bërë dhe një emision në Roberto Giacobbo të Rai Uno, që ai është vënë në kërkim dhe nuk e kanë gjetur përfundimisht. Ka disa aludime, po askush nuk e di se si dhe qysh. Megjithatë, meqense ka patur këto aludime, dikush në një program filloi që të bënte shaka, jo të tallemi, të absolutisht se nuk ekziston fakti këtu që të mund të tallesh në Itali me një figurë të shquar. Po ai thotë që të mund të një skeç, një geg. Pas 10 minutash kanë marrë nga Ministria e Komunikacionit dhe kanë thënë, në qofë se nuk do ishet urgentisht ai material, basi pëse tashmë doli, thënë, po në qofë se nuk do ishet urgentisht, këj material, emisionit do mbyllet që nesër. Pra, regula të forta për diçka hynore. Pse them hynore? Sepse një njeri pa një historik është askushi. Pse themi ne për dikë të më falni për shprehjen, për sërish dhe njëherë, unë kam miq edhe shok, ata që themi ne gabelët, dhe i kam, që kur i kam qenë... Ata se kanë për turp kur i thu gabelët, sepse ato e din që e... E vazhdoj akoma ti kem, por i marë si shumëll sepse... Po ke përmend dhe këte për Romët, që thënë, në thënë neve gajo. Po, jo, kur thonë për shumëll që Ky është arigjis, nga vjen ky, ky s'vjen nga asnjë vend. Pse e thon këtë fjalë shqip? Po arigji është endacak. Po fix, sepse nuk ka përveç se është endacak, po nuk ka një histori. Është dikush që nuk kanë varre, ato nuk kanë varre. Është dikush që nuk vi nga asgjë. Bravo, që nuk ka një varr. E the shkëlqyeshëm fare. Pra, e njëjta gjë ndodh edhe me secilin prej nesh. Në qoftë se secili prej nesh nuk ka një histori, atëherë është askushi, nuk ekziston. Kështu që ne, në qoftë se do kapemi të paktën të këto mitet, apo këto shkrimet e disa autorve të huaj, apo kush mendon që të thuri historinë dal nga dal atë shqiptare, unë nuk e kuptoj ku është problemi këtu. Pse shumë njerës... Po ne edhe historinë që kemi, ne betonojmë burë. Ose të fyej në paragurmentet të tila. Për Skënderbeun janë shkruar 5500 libra. Për Skënderbeun ne quajmë disa qarqe, e quajmë mit të krijuar nga shqiptarët për t'i ardhur në ndihmë nga rilindasit, për t'i ardhur në ndihmë për largimin nga turqi. Po kjo është shmendurim, me fjalë është mërshme, e tmerrshme. Ndërkohë që ne kishim harruar, në Shqipëri e kishin harruar disa shumica. Bota e përmendte Skënderbeun kudo. Kudo? Skënderbeun e mbajnë si illu në Itali. Unë lexova librin për Skënderbeun
të miku ton që e humba tani. E humba, pleqiria, pleqiria. Kujt, të Nolit? Si, edhe një fal. Të Nolit? Jo, jo, jo. Është kote fundit është bërë një. A që kanë bërë të, që kanë bërë kështë shmitje? Jo, është një libër i fundit që ka bërë një miku i një gazetar i famshëm që tani është ambasador në Suedi. A, Virgjil Kule, kryqëtari i fundit. Të më fali, Virgjil. Jo, unë e kam lexuar atë libër, prandaj jo, për me fjalë, kur the libër për Skënderbeu më doli nga mendja. Dëgjoj, është një libër që duhet të futet në tekstet shkollore shqiptare. Shiko, unë lexova librin, të them të vërtetën, ai ka mbi 500 faqe dhe kështu që unë mundova ta lexoja shpejt e shpejt dhe duhet të rikthehem edhe një herë. Po më bëri përshtypje sepse në librin e tij Virgjil Kule e detajon sikur të jetë një libër jo historik, por ai është një libër biografik. Biografik. Pra, e ka bërë në atë formë që është duket si një, jo duket, është një libër biografik dhe është për të vlerësuar shumë, sepse brenda tij ka fakte të shkrimeve që ai detajon. Unë me sa di Virgjili për ta shkruar atë libër ka shkuar në ka lexuar në Stamboll, në Kara, ku ka gjetur në Vatikan, ku ka gjetur materiale në Venecia. Ku janë bibliotekat dhe arkivat e këtyre? Po tjetra që është më e rëndësishmja, del nga të gjitha këto faktet që janë brenda në libër, me data, me orë, me njerëz e tjerë e tjerë. Është një libër biografik shumë i bukur. Po, ajo që del si një njeri madhështor, Skënderbeu, dhe kështu është, sepse ai bëri disa lëvizje politike dhe shoqërore që askush nuk e mësoj atë t'i bënde në atë ko, dhe ishte kaq i zoti sa ai. Ishte diplomat. Në atë libër unë kam mësuar shumë gjëra për diplomacin e Skënderbeut me... Si zotni, dhe askush nuk ju fut, me fja në pjesën e ti, të asaj zone që ai kishte zotëruar. Pra, edhe për pjesën e vasalitetit, edhe për pjesën e vasalitetit Skënderbeut me mbretërinë e Napolit, mi fjalë, aty del qartë që më shumë i bindet ishin vasal ata që e paguani se sa Skënderbeu për ata. Është... Para një viti, para përsisht, unë konkurova këtu për një, se unë konkuroj shpesh për dokumentar dhe film dokumentar dhe tjerë, dhe konkurova dhe për një dokumentar për sa i përket Skënderbeu, me qënë se Skënderbeu kishte lidhje shumë të forta me zonën e Puljes të Italisë dhe shtjelova një se kishte dhe shkaku që unë kisha lexuar më parë librin të Virgjil Kules dhe bëra akoma kërkime të tjera dhe zbulova disa gjëra tjera akoma më të rëndësishme. Dhe aty zbulova që Skënderbeu këtu është gjendë, me fjalë mbahet si mit nga italianët. Merë mend ne thoshim ato bisedë më pashme, po nga italianët, mbahet si mit sepse ka qenë jo vetëm strateg, por ka qenë njëri shumë i zgjuar përveç se edhe luftëtar shumë i madh. Dhe kjo gjendet gjithandej në të gjitha zonat e Italisë e shkruar për sa i përket Skënderbeut. Kështu që nëse të themi edhe një herë, ne e shkatrojmë mitet bota në e lartëson. Kam një thënie unë, kur gjithë bota mundohet që të krijojë mite, ne çfarë bëjmë? Ne mundohemi që t'i shkatrojmë ata që kemi. Ti e di si i quajnë pushtetarët rilindas, si i quajnë mbetet arkeologjike në Durrës? Jo. Kur gërmojnë me eskavator natën, fshehurazi, dhe gjenë do një këmba, do një dorë statuje të thyër, që e kanë gërmu me shumëtojnë, në telefon, kodi është, na doli një krokodil. Oh? Pa. Nuk e dje. Jo, jo. Kjo është 100%, kuptonë unë në privatisht të themë dhe emrin e kushe ka përdorë për herë të parë këtok. Po kjo është skandali sepse ti shën në televizor si burrat mirë që propagandojnë, thonë do bëjmë këtë, do bëjmë atë, në fund fare mbasi mbarojnë atë bisedë,
Kuptoni të thot hulli betoni, thot ndërtoj palatin, palatin 10 kaq, 20 kaq, 30 kaq. Ndërkohë poshtat i palatit është arkeologjia. Se ne duhet i bëjmë yzmet. Tani të kthehemi pak atje tek ajo se unë kam shumë për zemra atë. Ma thuaj pak librin atit të Crispit si ishte? Ah, Giuseppe Crispi. Memorie della lingua albanese. Ja. Po, shiko. Memorie të gjuhës shqiptare, ha. Po, unë kam lexuar të gjithën tekstin, të gjithin tekst të Giuseppe Crispit, e gjen edhe në Google Book. Po. Google Book se ka publikuar, mos gaboj, në vitin 2006-2007. Por unë kam lexuar shumë vonë këtë libër dhe ishte të them të vërtetën krejt rastësisht, sepse ime shoqe, që është italiane, nuk e di se si duke biseduar për emisionin Enigma, po flasim për vitet 2011, që unë po përgatisja kronikat, rastësisht më thotë që, shiko, unë kam lexuar diku, thotë, për një autor italian që quhet Giuseppe Crispi, që tregon se lingua, më fjalë, gjuha shqipe, thotë, është gjuha, një nga gjuhët e para. Dhe u mua më bëri shumë përshtypje kjo dhe fillova kërkova. Dhe aty gjeta në Google Books, gjeta librin e Giuseppe Crispit. Giuseppe Crispi nuk, në sintez, nuk është vetëm ai ajo lidhje që ai bën për sa i përket gjuhës shqipe sot, me fjalë, lidhur me gjuhën gegnishte dhe nga gegnishtja lidhur me gjuhën ilirishte dhe ajo pellëzgjishtja etj. Pra, nuk është vetëm kjo lidhja që ai bën. Ai flet me fakte për disa pasazhe të disa autorëve ku pretendojnë se këto mitet e dikurshme kanë lidhje të forta me trojes shqiptare. Si për shembull, nuk e di e keni para apo jo, një nga ato kronikat ku kanë folur për Kadmin. Po. Kadmi është ai që ka lindur Ilirin apo jo? Fiks, shkëlqyeshëm. Kështu që në qoftë se ne do themi që Kadmi lindi Ilirin dhe Kadmi ishte vllai i Europës, dhe Europa etj. Kush mund të na betojë? Kadmi vetë ishte biri Polifemit apo? Në qoftë se sot ne pa rëndësi ka kjo tani harku i kohës edhe shtylla familjare, me fjalë gjenealogjike. E rëndësishme është kjo. Në qoftë se ne do përmendim një emër të tillë sot, kush mund të na besonte? Pra askush. Normal. Nuk diskutohet që të tonat e përsëris 1000 herë janë veç se studime të bëra nga dikush tjetër. Unë nuk kam asë edhe një gjë, asë me grekët, asë me... Po pra, është ajo, më falë që të ndërpres një sekundë. Asë me këndë nuk kam, asë një loj pune. Thjeshtë për mënd ato çfarë thonë studiuesit në shkrimet e tyre. Po pra, këto studiuesit, pse nuk i përmendin me citime, se ka disa studiues dhe në gjuhën italiane, po ti shikosh në YouTube. Ka disa studiues dhe fillon ai këto, fillon tregon historinë, ai pilon e historia, thot ai. Edhe fillon tregon historinë pa citime të autorëve antik. Pa burime se ku i ka marrë ato që thot. Jo, ai e fillon nga fillimi në fund dhe aty ia fut kot, sepse ka shumë gjëra që i ka absurde. Ja është një tjetër që është i Universitetit të Veronës për studime arkeologjike. Ai përdor thot sipas autorëve antik filani. Kupton, po autorët antik njihen kush janë. Janë Straboni, kupton? Janë Apiani, janë ky apo ai. Pra, në momentin që ti përdor këto, sepse mund të përdorësh për shembull siç përdorin disa shkencëtar tanët, që thonë sipas Homerit, një sekond. Homeri sot në gjithë studiosit merret me doreza. Pse? Sepse jo se kam pjerë në tip. Homeri është, me fjalë, merret më shumë, është poet, më vla, nuk ka qenë atje në luftë. Ato janë gojëdhëna që ai ka kthyer në poezi.
Më poema. Në këto detaje, sepse në qofë se flasim për shkrimet e Omerit, unë kam gjetur një fakt shumë të rëndësishëm që e ka bërë Rai Uno në një dokumentar dhe tek Quark, Super Quark, pa? Ku ata kanë nxjerr shkencërisht një fjalë, Iliada dhe Odisea janë dy libra të bërë në një hark kohor, në një distancë rreth 50 vite larg njëri me tjetrin. Pra, si pas disa studimeve që ata kanë bërë, këto dy libra nuk janë shumë. Falë. Në qërë të do u referohemi këtyre studimeve që nuk janë bërë nga i njëti autor, atëre mund të aludojmë edhe përsa i përket këtyre shkrimeve, që ndoshta me të vërtet disa autor të huaj, për shumë si Strabone, që tregonë që këto shkrime nuk ishin gjithë tjetër vesh se një përmbledhje e disa gojdënave të cilat u mblodhën në një grup njerëzish që duhet... Që të kthehemi tek ajo që tham më parë, pra u krijua miti Omerit nëpërmjet dy veprave të tilla titanike. Ta, ne nuk e dim këtë, pra ne nuk njohim historinë e përsërisë dhe një të viteve tona tani, merrem vend një histori që ka 2000 vite. Por ide kjo, se po përqendrohemi në këtë, sepse po thosha, unë nuk kam asnjë një gjë kundër grekëve, italianëve, serbëve, maqedonësve, apo kushdo qoftë tjetër, ideja që ne po shfletojmë dhe po shpalosim në emisionet tona është vetëm citime të disa autorëve, qoftë italianë, apo qoftë edhe të autorëve të tjerë, që me anë të disa argumenteve mendojnë se gjuha shqipe është shumë më e vjetër nga ajo çka mendohet. Dakord, jam dakord në konceptin gjua vjet, gjua shqipe, me fjalë. Gjua shqipe po ta marrim në krahasim me etruskishten, etruskën, si mund ta them. Ka shumë gjashmëri. Ama këto studiues italian nuk e pranojnë që për të vërtetë këtë. Kjo është Nuk është e vërtet, unë kam disa materiale të regjistruara që do e kemë dhe... Një fakt vetë vogën, në falë. Që se ma kujtove do të jam shumë shpejt, do të përgatit. Dhe ka disa autor italian që kam të bindur që gjua etruske është direkt me gjurë pelazge dhe me shqiptarë të shtotë. Dhe me gjurë një lirë. Po gjurë pelazge, më falë, ka në një vënd që është gjetur e shkruar gjua pelazgishte? Tani, kjo është pyetje me vend, dhe është pyetje që të gozhdon, sepse ne na mungon ajo, si mund të quhet, ai guri i Rozafës, si e quante ai Napoloni kur shkoi në Egjipt. Pra, ne na mungon ky gur, mungon ai guri që vërteton të së pari njerë gjuhën pelazge, e dyta që vërteton këtë pelazgje, sepse pse mendohet që është pelazgjishte edhe e gjua etruske, me fjalë rrjedh nga jo. Sepse, dikur, shiko, duhet fillojmë, është një argument shumë i gjatë, duhet fillojmë nga zeroja. E para njerë dikur nuk flisnim, nuk ishte si sot, nuk funksionon dhe si sot. Ne duhet fillojmë që nga momenti i hershëm. Civilizimi njërzor filloj aty nga vitet para 6.000 viteve, me sumerët, ose shumerët. Duke filluar që nga i moment filloj civilizimi unë, sepse ishte i pari Hammurabi që kryoj legislacioni, pra kryoj ligjet që ne u bëm njërës, sepse më për para ne jetonim në përguma. Pra, ne duket shumë largë, po 6.000 vite ja ku ishin. Ja, 6.000 vite. Ne kemi 2.000 vite, tani që nga viti 0 dhe këtej, dhe zihemi se i kujt është vëndja, apo i kujt është ky shtet, apo ai shtet. Dikur nuk kishte shtete, kishte principata. Pra toka të se cilit, dhe se cili kishte atë pjesën e ti. Por, debati i madhë që shumë njerës akoma nuk kanë zgjidhur, që nuk e kanë zgjidhur asë këtu në Itali, etimologët, çfarë gjuhe flitej në atë kohë. Ky është problemi kryesor.
sepse disa thonë që flitej Katharebusa, me fjalë gjua e vjetër greke, në ato zona për shumë qoftë nga Trojet Shqiptare, deri tutje në Greqi dhe do shtë dhe më tutje akoma. Disa pretendojnë që flitej një gjuhë tjetër që nuk shkruaj, por transmetoj. Dikush thoshte që ishin pelazgët. Çiko, për pelazgët kanë folur edhe studiosë të dhe... Jo, unë kam parasysh një... Dhe mendojnë që këta ishin ata që bën zhvillimin e njerëzimit, sepse duke qenë lundërtar, duke qenë shumë taft ata për të konkuistuar, për të marrë vende. Pelazg, pelazg, etimologjia e fjalës pelazg, sipas një thënie të vjetër që kam lexuar dikur shumë vite më para, do thotë jam zot i detit dhe i tokës. Dhe po ta marrim etimologjikisht do thotë pelazg, azgan. Në fjalë Azgani Pelgu, diçka e tillë. Tash unë nuk jam agronda Lipaj, apo i madhi Petro Zhej që ti bëj këto etimologjin. Por, gjithsesi, do të të ndalojë diku. Atëherë, Teuta, kur i dërgonte letra Dimitrit Farit, që ne e njohim për tradhtarin e parë të kombit, i lirë, Dimitri që ishte guvernatori i Korfuzit dhe ishte komandant i flotës ilire, ajo i dërgonte letra atia, por ja shkruante në një gjuhë tjetër, nuk ja shkruante në greqisht, që ishte gjuha e përdorur, apo latinisht, që u fut më pas në Iliri. Pra, ajo ja shkruante në një gjuhë tjetër, në cilën gjuhë? Po kujt ja kërkosh këtë? Kërkimet arkeologjike në Shqipëri janë ndërprerë. Ato që bëheshin përpara sot po varrosen me beton, kupton? Pra ne historinë tonë po e groposim. Dhe mbetemi, tek çfarë tha Apiani, çfarë tha Virgjili, çfarë tha Straboni, dhe pjesa më e madhe tyre flasin vetëm për Greqin. Dhe Greqia del mbi shkumbin. Epiri thotë është e jona. Ata kanë marrë padrejtisht dhe aty unë me pëlqeu ai studiosi i arkeologjisë i institutit e universitetit të Veronës, që tha ka shpreje panslaviste kundra shqiptarve që thonë shqiptarët janë nga Kaukazi, që është absurde, ashtu si që ka dhe shpreje pan shqiptare, pan ilire, që thonë greket nuk ekzistojnë, si që ka dhe shpreje pan greke, që thonë shqiptarët nuk ekzistojnë. Pra, ne jemi në një Balkan, ku kanë jetuar dikur vetëm dy popuj, helenët dhe shqiptarët, grekët dhe shqiptarët, në fise të ndryshme, dhe ne zihemi për përkatësin e disa trojeve, kupton? Dhe përfitoni treti, kush është i treti? Slavët që po na vinë deri në Shkodër. Okay, nuk dua që të, nuk është se ne zje, për shumë, është e vërtet kjo që të thua ti, por nuk është se ne zjemi, përsa i përket mua personalisht, në këto debate që bëjmë. Unë dëshiroj vetëm një gjë, nga të gjithë shqiptarët, dëshiroj që se cilit jap kontributin e ti, sa do pak, dhe që të mund të reflektoj në ato studime alternative që unë mundohem që të informoj në përmjet kanaleve të mija. Pse e them këtë? Sepse, në ratë parë, si që thash dhe më përpara, kjo dikush krijon një mit për të bërë një shtetë, kurse ne, ndoshta, i kemi mitet dhe i shkatërojmë. Jo, ndoshta, i kemi. Po, pse kjo? Pse insistoj të kjo frazë? Sepse është shumë e rëndësishme. Përveç se kjo ka të bëj me vëndin tënë, ti, ku doj që të shkosh, unë, ti, ku doj që të shkojmë, ne kemi të bëjmë gjithmonë me vëndin nga ku kemi lindur. Pa tjetër. Vëndin ku kam lindur atje në Llakatund, unë kam gjithmonë nostalgji dhe do kem gjithmonë nostalgji dhe do kem gjithmonë të bëjmë atë vënd atje. Unë mund të shkoj në Hënë, mund të shkoj në Marsë. Më e bukur është që atje ka qenë rruga e mbretërve, aty ka lënë rruga e mbretërve. Po, unë atë vënd do kem gjithmonë për të bërë. Pra, përveç kësaj, është e rrëtë të parë një obligim personal përsa i përket këtyre studimeve. Pra, unë kam bërë disa studime që ndoshta pjesa dërmuese nuk i kam bërë, shumë nga këta që flasin, që kritikojnë, po flasë për ta që kritikojnë, ose një pjesë tjetër që
mjaft për të qenë në... Po mirë, ti mund të mbrosh një doktoratur... Unë nuk bëj gjë tjetër. Nuk bëj gjë tjetër, përse ato që kam studiuar, thjesht i servir, ndoshta nuk janë të vërteta. Dhe është kontribut, dhe është një kontribut shumë i vjer ky joti. Hapini ato faqe, shifni në qofse janë të vërteta, më pështyni në qofse nuk janë të vërteta, nuk ka problem. Po, në qofse ka të vërteta brenda, le ta diskutojmë së bashku. Bravo. Ta diskutojmë e thjesht, personalisht, për mua personalisht, për të gjithë. Sepse, gjë që nuk bëjnë shqiptarët, po të shikoshti në të gjithë botën, të gjithë shtetasit e mbarë botës mbajnë njëri tjetrin, shqiptarët jo. Unë e kam bërë disa herë bisedë në Romë, para disa viteve u hap një restorant. Një shok, më morë direkt më thotë mua, u hap një restorant, do shkojmë. Dakord, kur do ikim i thash, më tha mua, javës tjetër, ta jam i zënë, do ikim tha nga eva tjetër, ta të premte të shtu, se hapesh vetëm e premte shtu të djelë. Dhe kaloi një javë, javën tjetër unë nuk munda, dhe pas javën e tretë, thash, ku je, thash, se do shkojmë tek restoranti. Më tha, jo, thash, të mbyllur. Si më mbyllur, thash, pse? Sepse u zun shqiptarët ta me thika, tha, dhe me shishën. Po pse, thash, po pse, ja, i pse shikon ti gocën ti me? Zdrip, që pudallë që shën këto? Pra, nuk është hera e parë, po ta shikosh me kalimin e kohë, ka kaluar kjo gjë dhe nuk diskutohet që tani po hapen dhe restorante dhe vende ku shkojnë shqiptarët. Por kjo është akoma tabu. Gjë që në qofë se shkon, për shumë këtu, bje fjala në gjithë edhe këtu në ku ka ardhur unë këto ditë këtu në Napoli, gjen restorante arab, turk, pakistanez, çfarë të duash ti? Dhe të gjithë popullatat që janë këtu, të këtyre vendeve, shkojnë atje për të bërë spezën. Po pra, po, normal. Nuk shkojnë në vendet e tjera. Kurse shqiptari nuk do që të përzihet kurrë me shqiptarin. Sepse pra, shqiptari nuk do të shohë mirë shqiptarin, do të shohë keq. Bravo, sepse, po nuk ka faj, sinqerisht që nuk ka faj, ta them sepse. Sepse ka trysnit, luftrat, përdhunimet, shpërbërjet dhe gjitha këto problemet që kanë qenë gjatë gjithë viteve për 2000 vite me radhë, kanë bërë probleme psikologjike në trurin e shqiptarit dhe për më tepër dhe probleme shpirtërore. Kështu që janë ndar, i ka bërë biles aty, për mendimin tim në Shqipëri, pagohet që t'i shpërbëjnë shqiptarit. Sa herë që bëjnë një për gjitha. Dëgjo, kam një... U të t'i ku përket budalë që për një gjë apo për një tjetër, apo për kush për besime fetare, kush për kundra shqiptarizme, nuk ka lidhje fare kjo. Kjo dëmton personin që po fletë, direkt atë e dëmton. Sepse unë, ti e kemi bërë jetën tonë dhe vazhdojmë të bëjmë. Ti e në Romë, jam në Itali, në regullë. Në qofë se unë bëj gjithë kohën ti me bubu, që kam që vitin 2011, diçka mendoj se ka të vërtet brënda që jemi këtu akoma dhe po e diskutojmë. Dhe nëse ka të vërtet, unë pse duhet rri me gojnë byllur? Ka është një profesor arkeolog, profesor doktor, është ka dhe një titull nderi nga Akademia Shkencave të Francës për arkeologjin, Faton Startari. Në një emision timin po këtë sofrën, kur e bëja ndurës, a i në kohën që u ndërtua veljera i tha, nuk ka më arkeologi Shqipëria, tha. I tha, po shne, profesor. Gjotha, këtu tha, çdo gjë që gërmohet dhe del poshtë, se 1.5 metra është minimumi që mund të gërmosh në durës, sepse del diçka se zbën atje. Bile kave më cekët, po kjo është ajo lartësia. Këtu çdo gjë që gërmohet, ta betonohet, ta. Këtu më duket se marrin lek nga të huaj ta që të mos dali të rëzhgjimia jonë historike. Për fatë kesh. Për fatë kesh. Këto jemi ne. Në ditë djali, qa projekte shkep tani përveç këtit dokumentarit që po bërë? Apo vazhdojnë me këto dokumentarit, njëri pas tjetit? Dhe një film dokumentar tjetër, që atë do të afilojmë në janar, por duhet të mbarojmë këtë njerë dhe do të dalim sa afërmi, si shtash, dhe njëkohësisht dua që të realizoj diçka, një surprizë për shqiptarët. Dhe mendoj që
Dohet kjo sa më shpejt jetë e mundur. Po na i thuaj kështu, na i thuaj çik mos na lej me ankth, thëgur. Po e kam kështu si supersticioze, si ta them, si thuhet në shqip se të më falësh. Supersticioze. Po, nuk e di të ketë shqip në gjendë në fjalë tjetër. Kritikon me gjurë që flasë, po e para një që formamenti si mu kryo këtu në Itali. Dhe e dyta, unë kam 30 vite këtu, për më tepër me grua italiane, dhe kështu që nuk është e thjesht me fjalë, sepse unë nuk flasë për ditë Shqipë. Pa tjetë. Dhe e thjesht që të lidhësh trurin, aq ka. Vetëm dashuria që ke për Shqipërinë të bën të arruash atë gjuhën e pasur. Bravo. Nuk është vetëm italisht, shqip, anglisht, greqishtën e flas, spanjishtën e flas, kështu që të gjitha këto gjuhë në trurin tim me fjalë krijoni edhe një trysni dhe shpeshherë harroj dhe fjalë, kështu që kërkoj ndjes, por nuk është e qëllimshme, të dhe atosha. Por, dhe atosha që përveç këtyre projekteve, kam edhe këtë projektin e radhës që për skaramanësi nuk dua ta them tani për momentin, por që është lidhet ngushtë me fjalë me Shqipërinë. Shqipërin, me shqiptarët dhe në të gjitha trojet shqiptare, për më tepër edhe shqiptarët ku ndodhen në përbot. Mund të sugjeroj një personaj që të bësh një dokumentar për të? Unë e lexova në një libër që po shkretoj së fundmi, por e hasa dhe në këto videot që bënte ky djali nga Verona, ky studiuesi. Flasim për Baton. Unë e dija thjesht një mit të krijuar nga propaganda komuniste viteve 70-80, por në fakt Bato ishte një luftëtar i vërtet i veriut i trojeve dardane që kishte vënë përpara romakët dhe nga sklavi ishte kthyer në prijes. Kupton? Po. Është një personazh që unë mendoj që nuk ka shqiptar që nuk është interesuar për historinë e tij. Fatkeqësisht librat e shkollave nuk ekziston pjesa antike. Me fjalë, aty flitet diçka për Ilirët, Teuti, Agroni, Genti, lufta parë, dytë, tretë Iliro-Romake dhe ciao, kthehemi ke Skënderbeu. S'ka më gjë. Ndërkohë që po të lexosh në Wikipedia, vetëm po të hysh despotati e Epirit, aty do dalin familjet me radhë. Janë të pafund me connection, ato lidhjet ndërmjet familje me tjetrën. Kupton? Gati të gjithë princat, ato mbretërit e Konstantinopolis, kanë qenë nga despotati e Pirit, nga familje e despotatit e Pirit, që ka lidhje me despotatin e Durrësit. Mbretëria e Durrësit në kohën e Anjuinëve, quhet mbretëria e Shqipërisë. Dhe Anjuinët ishin familje që edhe mbretresha është nga familja e Anjuinëve. Mbreti Francës, mbreti Spanjës, i Napolit, ai i dy Sicilive, me fjalë i Shqipërisë. Ne kemi një origjin tepër të bukur vllajm, po e keqja është që si nuk gjendet në librat e shkruara shqiptare të shkollës, ndërsa në librat e botës janë. Shiko. Ne nuk i studiojmë. Kisha, unë fillova një bisedë që parë që nuk e mbarova dhe lidhet me atë që the ti tani. Dhe kështu që mund të rikthehemi, për sa i përket që dikur nuk jetohesh si sot me fjalë me shtete, po jetohesh me principata, se cili kishte atë pjesën e tij. Dhe kjo që lidhjet që bënin mes njëri tjetrit ishin baza e curisë së çdo principate. Dhe në fakt edhe Ilirët bënin martesa me italianët dhe me romakët e atërshëm dhe romakët me Ilirët. Po, ideja është kjo që çfarë gjuhe flitej në disa momente, për shkakun si citohet edhe në disa shkrime që përflitet kur fliste Aleksandri i Madh, kur fliste me shokët e tij të ngushtë, apo të tjerë figura shqiptare, figura më fal, nuk e them këtë, sepse do kritikojmë pastaj, figura të tjera që mendojnë të jenë shqiptare, që si pas disa shkrimeve, flisin një gjuhë që nuk ishte ajo që flitej zakonisht, të mendojnë të ishte kjo gjuha pelaske, ose ilirishtja e vjetër. Tani,
Kjo pelazgë me ilishtrin e vjetër me fjalë do t'i ndajmë, sepse unë kur nuk ke një fakt, më mirë mos e përmend fare. Pra, ne nuk mund të flasim për gjuhën pelazgë pa pasur një gjuhë në dorë. Do ta Është them më tani. thjesht një nocion, është thjesht një nocion që Kemë një ja, popull, sipas një profesore, një miku ton të përbashkët, shtrihesh nga Adriatiku deri në Danub, deri në detin e Zi, shiko, madje më larg akoma. ka dy gjëra. Njëherë që nëse etruskët, me fjalë gjuha etruske, sepse e Nermin Vlora thoshte Po, që është një nga ato mbështetësit e kësaj teorie. akoma gjallë, ajo thoshte që faktet janë. Këto janë fakte, ajo bëri dhe një libër, dhe për mendimin e saj, me fjalë etruskët kishin lidhje, ishin direkt pelazgët, si pas saj, me Po. fjalë gjua pelazgë, si pas saj, po e evoluar ndërkohë. Shiko, unë bëra dhe një video të shkurtër, ku kemi shkuar në Kjeti, dhe aty është një studiues, që e ke dhe në video këtë, që si pas ti, me fjalë, formimi i ati i Kjetit është bërë nga një i huaj që vinte nga Ilirët, dhe aty ka disa shkrimi që ata nuk i deshifrojnë dot. Unë nuk u zgjata shumë në këto gjëra, por doja të thosha me këtë, që në qoftë se futesh në kudo në Google dhe të shkruash çfarë gjuhë flitish mbas erës sonë, me fjalë ose nga viti zero në Ballkanin e Ilirik, me fjalë nga Ballkanin e sotëm, ose nga zona ilirike. Pra, kur të bësh këtë pyetje, do shikosh edhe përgjigjen aty. Ose, çfarë a ekzistonin Ilirët dhe çfarë gjuhë flisnin? Edhe do të ta shikosh. Në qoftë se kjo, Po, ndoshta është formulimi i gabuar. në qoftë se kjo përgjigje nuk e kemi shpritur ne këtë, do e gjesh aty. Nuk Dëgjoj, Wikipedia kanë mundësi ta modifikojnë kushdo. Nuk është Por, media, nuk është Wikipedia. jo, e kuptoj, e kuptoj. Në kërkimet, Vetëm bëj në search-et e Google-it Wikipedia. apo Tani nuk dëgjoj. Google është dorë çdo gjë. Po të hysh në Akademinë e Shkencave Serbe. Po dy ishtë në Akademinë e Shkencave Serbe, ti do lexosh aty teori nga më të ndryshmet. Unë ta thash dhe pak dje, në librat shkollor në Maqedoni, ku gjysma e popullsisë është shqiptare, dhe ministrat, gjysma ministra janë shqiptarë, shkruhet e zeza mbi të barë, shqiptarët kanë arë nga Kaukazi. Dhe kanë gjetur popullsinë autoktonë atje që janë Bulgar, ato Maqedonasit e sotëm. Pra, ato janë autoktonë atje dhe jo ne. Ato kanë kryuar statuja me palatet të tila tip Macedonës të Aleksandrit dhe të Filipit, ndërsa ne kemi pas dhe kemi prishur, kupton? Ati po të kuptoj tani, sepse ti po kthesh gjithmonë tek ajo bisedë që unë po insistoj. Pra, ti njerë më thua që jo, ne nuk kemi fakte, tani po thua, shiko, Jo, se aty nuk thash që flasim s'kemi fakte, dhe të thash që fakte. ne nuk i nxjerrim të fakte ndrit. A, jo, mi, prit, po thosha, në qovë se atë, në gjithë të trojet flasin Shqip, në zonat brënda në thellësi të shteteve fqinj flasin Shqip, Po. dhe në qovë se ka le të themi shkrimet të disa autorëve që thonë, pretendojnë se kjo gjuhë ekzistonte më parë. Nuk e kuptoj që pse ne duhet të insistojmë që nuk ekziston dhe Jo, nuk thash atë unë thash që... në përgjithësi po them, në përgjithësi. Jo. Pra, ne të dy tani flasim, dhe dikush i tretë na dëgjon. Ai treti me mikrofonin nesër ose bën një libër dhe thotë, ka thënë Nadiri dhe Ardi thotë që kjo gjuhë ekziston. Ore, po pritë, ne dy të shkruar ne s'kemi asgjë. Pra ne po diskutojmë. Kupton? Pra, një rast guri me gërma shqipe ke me ndaj vend? Edhe njëherë më falë se Një plak guri, një rast, unë e thash rast po, një plak guri, ku ti e të shkruar gjuhë shqipe? Kemi në i vënd. për këtë gjuhë shqipe ke fjalën. Po këtë që flasim sot, pra. Po jo, pra, sepse kjo që flet sot është një gjuhë e formuar. Evoluar, okej, okay. Një shqipe të vjetër. Po, Një shqipe të vjetër. Shqipja vjetër e ke, edhe gjithë Italia është plotë. Jo, një plak guri flas në kohën e Ilirëve. Po pse etruskët kur ishin?
Mi pa, kjo pra është ajo, etruskja, etruskja është cirilike, nuk është në gërma latine. Etruskja është me gërma cirilike. Po çfarë gjuhë flisin ilirët? Dhe është shkruar nga djathën të majtë. Çfarë gjuhë flisin ilirët? Mi pa, tani këtë ne duam që shkencëtarët këtë na tregojnë. Po pra, po kjo nuk mbetet për ne. Unë e përsëris dhe një herë, unë thjesht unë ndez shkëndijen me ato pyetje që bëj në këto diskutimet alternative që marë të dhëna nga autorët huaj dhe i servim. Pra, jo, nuk, kjo është, le të themi, ky është misioni im, le të themi kështu, emisioni. Po, edhe kjo bisede jona edhe kësaj shërben në fund fundit. Po pra, dhe mendoj që është ky thelbi i asaj se çfarë do të jetë më vonë. Sepse për mendimin tim, siç e kam thënë gjithmonë, kanë qenë pikërisht këto le të themi këto aludime ose këto kërkime të mëparshme, si thot Schopenhauer, thot një vërtet, thot në fillim thot merret si qesharake. Pastaj thot përballohet thot me një sulm të fortë dhe pastaj thot gjithë njerëzimi e pranon si diçka banale, sikur të kishte qenë gjithmonë kështu. Pra, e njëta gjë ndodh edhe me këto diskutime që ne bëjmë, sepse mendoj që zhvillimi është bërë, zhvillimi njerëzimit, po flas, është bërë bazuar në tre faza, pra imaginat, projekt dhe studim. Dhe pjesa që bëj unë është vetëm thjesht një imaginat, marë disa studime dhe them mund tjetë kështu. Pra, këto studime të gjitha fushave, ne po flasim tani për gjuhën, po unë për gjithësi flas për të gjitha gjërat. Ke provuar të shkruash ndonjëherë poezi? Më fal? Ke provuar të shkruash ndonjëherë poezi? Po të gjithë në jetën tonë ka të shkruan poezi. Ti do të jesh fantastik në poezi. Ke një fantazi të tmerrshme, të jashtëzakonshme. Nuk e di. Je iluminuar në momentin që ti hyn diçka e sigur ke një botë tjetër. Unë kam djuar shpesh në videot që bënë, sidomos ato të enigmave, se ato i kam pas qef shumë. Me fjallë e thoja është fantastik, është i një bot tjetër. Isha i ftuar në ditën e verës në Elbasan dhe ka qenë një mikeshja ime, Iliriana Ksukuqi, shkrimtare. Edhe i një. Dhe i kishte bërë përshtypje një poezi, më lut me qindra herë që ta thoshja, nuk mund ta thoshja do të para mikrofonit, po e tha jo. Në gjallë, në njerë ka patur në një moment shu që shkruaj, po thjesht e shkruaj i kështu. Më vinë në atë moment edhe kështu e shkruaj. Në djerë, po. Koa jonë, si ta ke Portugalia, koa jonë të barojta, koa jonë, në fjallë të tu e kësaj sofret sote, erdi drejt fundit, unë duatë të falenderoj shumë edhe në emër të gjithë teleshikuesve tanë, të gjithë fansave të mi dhe tu që janë, që në ndjekin në këta emision. Të në falni, por mundohemi për të gjithë, jo edhe për vete. Unë mendoj që biseda me ty duhet vazhdoj, nuk mund të mbarojmë kaq pak ne, kaq shkurt, shumë e vogël. Ne do të bëjmë dhe një emision tjetër së bashku, por do gjejmë dhe një person tjetër që të gricet me mua me ty, se ne do dy jemi në sintoni, por ne duham një përballje, duham një që të na jetë kundra. Absolutisht po. A, që do jetë me bugur, besojur. Shumë. Miku im, përqafoj, të falenderoj dhe të uroj punë të mbarë në dokumentarët e tua fantastik. Falenderit. Të dashur miq, ishim me Zotin Nadir Mura, me enigmistin e famshëm të enigmave, autorin e famshëm të dokumentarëve të enigmave, dhe tani të dokumentarëve tjerë për gjuhën Shqipe, për Pelazgët, e tjerë. Është një personazh që mbron kulturën dhe trashëgiminë kulturore e historike shqiptare. Është një personazh që duhet vlerësuar. Së bashku që jemi në emisionet e ardhshme.